Dy ndeshje shumë të rëndësishme. Dim që të presim i njërin kundërshtarit. Është sidomos se ndeshja e parë ndaj Andorrës është një ndeshje shumë e rëndësishme që duhet të jemi gjithë fokusuar. Kemi ardhur, jemi këtu mas 3 ndeshjeve që kemi fituar, domethënë. Jemi një moment shumë të mirë. Besoj se do të vazhdojmë me të njëjtën mënyrë. Ndeshje që duhet ta fitojmë se s'ban, duhet të futemi vetëm për fitoren. Gjithë gjunat janë në një formë shumë të mirë. Jemi gjithë shumë të karikuar, e dim në rëndësinë e kësaj ndeshje dhe besojmë që do të futemi dhe do të japim maksimum. Njohim kundërshtarët si Andorra që mundohen edhe mbrojnë më shumë, rrinë më shumë mrapan, po besoj është mënyra se si do futemi ne, si në lojë, në sa përqendrum do të jemi. Gjithmonë nëse baj mirë me klubin, kjo ndikon edhe në performancat e mia paraqitjes që do të kemi me kombëtaren. Përgjithësi jam i lumtur që paraqitem mirë dhe besoj se kjo do të ketë impakt më të mirë për kombëtaren. Objektivi është vetëm që të shkojmë në play-off. Jemi shumë afër, na duhet këto fitore e parë Andorra, atëherë shojmë me Anglinë, po kjo është objektivi që të shkojmë në play-off.